الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون البعض. أيها المسلمون الحاضرون، يقول ربنا جل جلاله وعظمت قدرته، أستعيذ بالله، بسم الله: إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون، والذين هم بآيات ربهم يؤمنون، والذين هم بربهم لا يشركون، والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ويقول تبارك وتعالى، أستعيذ بالله، بسم الله: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Në të vërtet falenderimi të akon Allahu, të atë falenderojmë dhe vetëm prej ti, ndihmë dhe paqë kërkojmë. Dëshmojmë sa të cilin e ka drejtu Allahu mëndushëm, nuk ka qenë një mboqë të ahumë. Dërsa i cili ka merituar humbjen për Allahu mëndushëm, nuk ka qenë një mboqë që të drejtoj veç ti. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi, i biri Abdullahit, Filipi Abdulmutalibit, është robi dhe i dërguar i Allahut mallëshëm, e ka përzgjedhur atë për të përcjellur mesazhin më të lartë hyjnor islami dhe e ka përcjellur atë ashtu siç dëshironte vetë Zoti. Allahu mallëshëm urdhon e thotë në Kur'an: në të vërtet besimtarët e sinqert janë ata të cilët kanë frikë për Allahut mallëshëm, ju drinën zemrat për Zotin e gjithësisë. Janë ata të cilët besojnë në argumentat e Zotit. Janë edhe ata të cilët Zoti të tyre nuk i bën shok. Dhe janë ata të cilët kur e japin atë që e japin, zemrat e tyre dridhen, sepse ata do të kthehen tek Zoti i tyre. Ulaika yusari'una fil khayrat wa hum laha sabiqun. Këta janë ata të cilët nguten dhe punojnë lodhën maksimalisht në punë të mira dhe ata konkurojnë me njëri tjetrin në këto punë. Me të vërtet, frika për Allahut mëndushëm e shoqëruar me shpresën në të, si thotim në Temia, janë si puna e dy krahëve të një zogu. Një zogu nuk mund të fluturoj pa të dy krahët e ti, nëse njëri stonon, edhe tjetëri stonon. Në hytme në kalume në folën për shpresë. Sot, lasim për frikën dhe Allahut mëndushëm, sepse është a i zogu i cili meriton të shpresohet të këmëshira dhe falje e ti dhe të kujaria e ti. Por një kërë një kohësisht është a i zogu i cili meriton që ne ta kemi frikë, sepse kjo frikë buron nga frika që rrath parë kemi ndaj veteve tona edhe shumë gjëra që kanë bën lidhje me të. Aisha radiallahu ta'ala anha wardaha, kur dëgjoi ajetin kuranor ku thot Allahu mëndushëm: walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, dha ata cilët kur e japin atë që japin, zemrat e tyre dridhen sepse tek Zoti i tyre do të kthehen. U çudit Aisha si është e mundur o profet edhe japin edhe kanë frikë. Mos e ka fjalën e jetin kuranor, pyetja isha për ata cilët japin dhe pavarësisht se japin janë mëkatar. Tha pejgamberi alayhis salatu wassalam: la yabin tas-siddiq, jo o bija e Siddiqut Abu Bekrit, por janë ata cilët falin namaz, agjirojnë, bëjnë haxh, bëjnë punë të mira, megjithatë kanë frikë nga punët e tyre se të mbasin nuk u janë pranuar tek Allahu mëndshëm. Pra kjo është gratë shumë e lartë, edhe të punosh për atë të Zotit, edhe njëkohësisht mos jesh i qep me veten tënde, mos të hyj vetë janë qef apo të vetë pëlqyesh, ti mbështetesh punës tënde, sepse njeriu kur fillon dhe qetësohet me veten e tij, vetë pëlqyet me veten e tij, do të thotë që dal ngadalë është mbështet punëve të tij. Ndërsa besimtari vërtet është ai i cili lodhet në ibadet dhe në adhurim dhe në punë të mira, megjithatë shpresën, të gjithë shpresën e ka lidhur me Zotin e gjithësisë, por njëkohësisht ka frikë nga vetja e tij, ka frikë nga nefsi i tij, se mbase punën që i ka bërë, nuk i ka bërë me sinqeritet për hatet Allahut mëndshëm. Hasan Basriu radhiyallahu ta'ala anhu wardahu lidhe me këtë ajet thot: amiru wallahi bit ta'ati wajtahidu fiha wa khafu an turadda alayhim. Por Zotin këta janë ata cilët kanë punuar bindjen me Allahut mëndshëm, janë lodh duke adhuruar Zotin e tyre dhe kanë frikë se do t'u kthehen prapë këtë punë. Inna al-mu'mina jama'a ihsanan wa khashyatan. Besimtari i vërtet ka bashku mes punës mirë edhe frikës në Allahut mëndshëm. Wal munafiqu
gjema isa e të nua emnen, kurse hipokriti ka bashku me spunës të keqe, edhe qëtësimit me vetën e ti, Allahun arrujt. Ebu Hurejra radiallahu ta'ala në uardahu, thot, la e gjunnare, rajullun, beka min khashet illahi, hatta e jahude lebenu fit dhera. Nuk hynë në gjehnem, asni e nuk hynë në gjehnemit, një person i cili ka qa prej frigës Allahot mannushëm, dere sa të kthehet qumshti në gjirin e ti. Kabul Ahbar, një nga djetarët e mdhej, thot, la in ebkije min khashet illahi, e habbu i leje min e të sadda ka biwezni dheheben, të qamit për hatër të zotit apo nga frika Allahot mannushëm, është më e dashur për mu se sa t'jap sadaka peshën ti me flori. Dikush me djetarët thot gjithashtu, i dhe se kene l'khofu l'kullu, ahra ka me wada as shahawati minha vë tarabe tarabe dunja minha, nëse frika me Allahot mannushëm që të sohet në zemra, apo zej vend në zemra dhe besimtare, i djek të gjitha vendet e epsheve në zemr, dhe e largon apo zbon dhe dëbon dunjan për zemrës e besimtarit. Gjithashtu thuhet, men khafë Allahe, lem jadur rahu shejt, wa men khafë dhejrë Allahi, lem jen fahu shejt. A i cili ka frikë vetëm Zotin e gjithësis, nuk mund t'i bëjt dam kush, kursa a i cili ka frikë tjetër kënd veç Allahot manushëm, ati nuk mund t'i bëjt kush dobi tjetër veç Allahot manushëm. Cila është frika e vërtet? Thonë djetarët e këti umeti, sitë kur khofi, huel warau anil athami dhahiran më batina, frika e sinqer dhe e vërtet për Allahot manushëm, është të qënurit largë më katëve të dukshme dhe të padukshme, el khofu l mahmud, ma haqëzë ka anë më harim illa, frika e lafdru me, e pranu me, e përqyshme, është ajo që të pengon nga ato gjëra që i ka ndalu Allahot manushëm. Por më vete, në të vërtet, qka e bën besimtarin që të këtë frikë? Nga buron kjo frikë? Ndërkohë me i fja që ne besimin e kemi për të nadhuru siguri dhe qëtësi, është e vërtet, por në kohësisht, ka disa burime frike që e bën besimtarin të mos ndjen të qetë me vetën e ti. Dhe tha pak mësi për frika e lavdrumë është e frikë qfarë, që e shtynë në robin Allahut mannushëm drejt kënaqësisë Allahut mannushëm dhe e mbron nga të këqija. Një nga gjërat që e frikson besimtarin është suul khatime, mbyllja e keqe e kësaj bote, e kësaj jete. Thot pejgamberi Muhammed alayhi salatu vesselam, dikush do duket se punon punë të mira, prej punëve të xhennetit, fima yarahu an-nas, ashtu siç u duket njerëzve, por në momentet e vdekjeve, momentet e vdekjes, bën një punë të keqe dhe e mbyll jetën me të. Le të pyetja si është e mundur njeriu bën gjatë gjithë jetës vetë punë të mira dhe fundin e jetës e mbyll me punë të keqe, ndërkohë që duhet ndodhe kundërta, sepse pejgamberi vet njeri u vdes, thot me një fjallë njeri u vdes si pas punëve që bën, është e vërtet. Por pejgamberi alayhis salatu vesselam thot këtu çfarë? Bën punë të mira si pas asaj që ju duket njerëzve, faktikisht më dhan ka qenë punë të pasinqerta. Një nga gjërat që e bën besimtarit këtë frikë janë mëkatet. Ibn Qayyim al-Jauzi thot kujdes nga mëkatet, sepse mëkatet janë si puna e pikave dobta në trup, të cilat po të goditen si më thon e lëshon njeriu vdek. Qëhon edhe disa mëkate nëse njeriu i bën, më të bëhet se bërë një vëkatë si më tha që e shkatron njëriut dynjan edhe ahiretin. Një nga gjëra që e bën besimtarit këtë frikë është vdekja para pendimit, gjë tjetër është mos pranimi i tobes apo i pendimit të Allahut mëmëshëm, e pasheri i bëjmë tobe Zotit, por një pyetja a jemi të sigur se Zotin e ka pranu, dhe ky fakt e bën besimtarit që vazhdimisht i bëjt tobe dhe t'i pendohet Allahut mëmëshëm mos heqi dorë. Një nga gjëra që e bën besimtarit këtë frikë është elistidraj për shkallëzimin, për shkallëzimin të mira, duke mos u adit vlerë, duke mos u falënderu, dhe për shkallëzimin në të këqija, duke qenë gafila apo të pavëmendshëm. Një nga gjërat nga cilat se më tha duhet këtë frikë besimtarit është elihtirab bi zakharif ad-dunya, mashtrimi me saltanetet e kësaj bote, e kësaj dynjaje, dhe siç dimë nëse besimtari apo nëse njeriu nuk do të di mirë me i përdor këto nimete, le ta di se nimetet e dynjas, në të kundërt, janë një nga rrugët kryesore që i përdor shejtani për t'i humbur rrobat dhe krijesat e Allahut mëmëshëm. Transmetohet se profeti alayhis salam ka pas marrëdhënie të veçantë lidhje me frikën, thot pejgamberi alayhis salam, pra prej Allahut mëmëshëm. Law ta'lamuna ma a'lam labakaytum katiran wa la dahiktum qalilan. Nëse do të kishit ditë atë që di unë, do të kishit qarë shumë edhe do të kishit qesh pak. Me të vërtetë pejgamberi ka ditë më tepër. Ka pa xhenetin me sy dhe ka pa xhehenemin me sy. Ka pa edhe njerëz duke u ndëshku, po ka pa edhe njerëz duke u mrekullu në xhenetin e Allahut mëmëshëm. Allahu mëmëshëm e krijoi pejgamberin alayhis salam në atë forma pa ato, ia dha ato mundësi
që ti përballoj si më thanë këto, papi edhe këto shikime. Megjithatë, thotë pejgamberi se kujdes, ekzistojnë ca gjëra që po ti kishit ditë ashtu siç e di, do të kishit qasë, si më thanë, më tepër do të kishit qesh më pak. I ka pa pejgamberi do të thotë që i kemi parë edhe ne, sa ka që të besimtari mundohet më ngrit në mëkamin apo në pozitën e pejgamberit Muhammed alayhisalatu wassalam lidhje me këtë ndjesi. Transmetohet se gjithashtu pejgamberi alayhisalatu wassalam kur shikonte shiun apo rreth më drejt, nxihishte në fytyrë. Aisha radhiyallahu ta'ala anha warda i tha pejgamberit Zotit, kur njerëzit shikojnë re, qeshin apo gëzohen. Kur ti shikon rreth, me fjalë mërzitesh apo nxihesh në fytyrë nga frika. Ç'ne? Tha, o Aisha, e ku e di unë se ato re nuk mbajnë dëshkim për Allahut më mëshirë për ne? A nuk thanë disa njerëz, hadha aridun mumtiruna, një nga popujt e ndëshkuar, pa rreth duke ardhur, pa rreth duke ardhur, profeti i tyre e kishte premtuar dëshkim, pra u kishte e kishte nkërcnuar pas mohimit të tyre dhe këmbullin së tyre në mohim të Allahut më mëshirë. Kur i pa rreth i tha profetit të tyre, ti na premtove dëshkim ndërkohë që po na vjen rahmeti i Zotit. Hadha aridun mumtiruna. Po vjen një rreth me na shfuçi. Thot Allahu më mëshirë fatikisht, ai nuk është shi, por është në dëshkim. Omer radiallahu ta'ala anhu ardhau një ditë, ishte hipur nga varri duke ecë, dëgjoi një besimtar nga shtëpia e tij po lexonte Kur'an, kur arriti te ky ajet kuranor, inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Dëshkimi i Zotit tan ka për të ndodhur dhe s'ka gjë që e ndalon. Transmetohet se Omer ibn Khattab i zbriti nga varri, filloi duke u mbajtur për muresh nga ndikimi i ndjesia e smeran e ran që i krijoi smeran. Ky ajet kuranor nga frika e madhe shkoi në shtëpinë e tij u qetësu disa kohë, por nuk i tregoi as kërkujt sepse i ndodhi diçka e tillë. Muhammed Munkediri, një nga tabiinët e nderuar, e pa duke qaf. Shkonin njerëzit si më dha për ta pyetur ç'është kjo gjendje. Nuk tregonte. Thirrën Ebu Hazimin, edhe ky një nga tabiinët e nderuar, shok i tij, alim dietar i madh si puna e tij, ju afro dhe e pyeti pse po qan. Çat ka ndodhur? I tha, lexova ajetin kuranor ku thot Allahu mëmëshëm, wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Dhe ditën e Kiametit atyre u shfaq ajo gjë që ata nuk e kishin llogarit. Siç është kjo gjë, u shfaq njerëzve ai ndëshkim të cilin nuk e kishin përfituar, zjarri i xhenemit, por shumë njerëzve ju përshfaqet realiteti i punëve të mira, siç thot Allahu mëmëshëm në Kur'an, tek surja Kehf. A donit ju tregoj për ata cilët janë më çkatruarit, janë ata cilët kanë punuar dhe janë lodhë në dynja, por punët e tyre janë si puna e rërës në stuhinë e fuqishme, sepse kanë qenë punë të mira, por pa sinqeritet. E kullu ma të sma unë, wa astaghfirullah li wa likum, fa astaghfirullah li wa likum, wa astaghfirullahim. Inna alhamdulillah, nahmaduhu ta'ala, wa nasta'inu, wa astaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Si që përmendëm edhe në hytme në para, po në hyllet hytme së para, Allahu më mëshë të thotë Kur'an në fundin e libri ti, Azizë dhe Fisnik, li ilafi Quraysh, ilafi him rihlet e shqita e vësajf, fel ja'budu rabbeha dhe bejtën në li at'amahum min gjuhim dhe amenahum min khauf. Betohet Allahu më mëshë në zakonin apo në adetin e Quraishve. Qa ishte kjo adet? Adet i uthtimit të tyre në verë edhe në dimër. Në dimër uthtonin për një menë. Nga me karvane, trektije, ku fësillin, se me thanë, mirësit e Allahot Manushën, nuk përmi trektisë. Kurse verës, u dhëtonin për në shamë, gjithashtu për trektije, dhe Allahot Manushën u a kështë lehcu këto rrugë. Pasaj, thot Allahot Manushën, pas u a përmen, këtë mirësi ka shtë madhe, felja bëdu robbe hadhe bejt, e ledhi atamehum min gjuahim, e amenehum min khauf, le të adhurojnë Zotin e kësa shpije, pra qabës, i cili u ashujti urin e tyre, pra u dha me hangër e me pijin, dhe i sigurojnë nga frika. Me të vërtet, rendi, siguria dhe qetësia në shoqëri, është nga nimetet më të mdhaja, që ka realizua Allah më mëshëm dhe ropë të vetë. Madhe Allah më mëshëm të të Kur'an, u e lëfit në tu, e shetë dëmin e katër, së prova, që ka të belidhe me prishën e rendit dhe sigurisë, është ma ashpër dhe ma e ligë dhe ma e keqë si sa vdekja. Edhe me të vërtet, ashtu është. A i cili jeton në një atmosferë, mungesi rende dhe sigurie dhe qëtësie, nuk ka iniciativë me bo, as i gjo, pre tashia po pak ma vonë,
i vritet fëmia, i vritet vllau, do vritet vet, do i vritet bashortja, do i dëmtohet i afërmi, komshiu, do i dëmtohet tregtia apo interesi, edhe i kthehet jeta e tij në zjarr xhehenemi. Shoqëria jon është një shoqëri e vogël. Dhe elementët e rrjetit social brenda nesh janë elementë ngushtë. Dhe nëse goditet një element i kësaj rrjete, shumë shpejt ndikohen negativisht edhe elementet e tjerë. Shqipëria, në aspektin gjeografik, është ndarë në jugën e veri, por faktikisht vetëm në aspektin gjeografik. Sepse një vend që përshkohet me nda 3-4 apo maksimumi 5 sahatve me makin, ajo ndarje gjeografike ndë ngjelet ndarje formale. Do me thamë për fytyrot, se sa shpejt ndikohet, si me thamë, apo kalon ndikimi i një vepre, apo fenomeni, apo ngjarje të keqe nga i vend në i skali, nga i skali në i skali tjetër. Sa kaq, kërkohet kujdes, dikush do me thamë, o hoq, her pas herë u kthesh këtë ngjarje politike. Nuk janë ngjarje politike, ngjarje ngjelen politike, për deri sa janë brenda institucioneve të politikës. Konflikti, ngjelet konflikt, për deri sa është brenda parlamentit, apo brenda kuvendit. Momentin, që efektet negative të konflikti kthehen dhe dalin rrug, nuk është më konflikt politik, po është kthime i konflikt social dhe shumë i ranë. Pejgamberi a.s. thot, një shoqëri është si puna e një grup njerëzi që kanë hyrë në nije. Dikush banojnë sipër dhe dikush poshtë. Ta që ishin poshtë, sa herë nuk ishin nevojë për ujë, gjithëshin sipër për të marrë ujë. Dikush tha, si kur ta shpojmë anije dhe të marrim ujë nga poshtë. Thot pejgamberi a.s. nëse këta që janë naktë, do t'i kishin leju, do t'i kishin bytë gjithë. Dhe nëse do t'i kishin ndalu, do kishin shpëtu gjithë. Barka jonë si popull është barkë e vogël, jemi popull i vogël. Sa kaq, një vrim e vogël po të shpohet në mbytë kollaje. Ndikimet e ngjarjeve negative janë shumë shpejta në shoqërinë tonë. Kur ndodhe para 2-3 vjetësh shpërtimi i parë pas disa vitesh, në Vlorë, më tepër se sa u ndikon për kesë na erdhi keq për personin e vrarë, po edhe për fëmijën që lahej për të afërm diku disa çfarë, na erdhi keq, flas pak të personalisht për precedentin, të cilin dal nga dal kishin fillu me haru. Për këtë precedent të keq dhe shumë të lik, i cili mund t'i vnej zjarre të gjithë shoqërisë. Nuk u mlehu ky ajet kuranor, ti them ati që më thot mu është konflikt politik, ti them më këtë drejt. Nuk është konflikt politik. Nëse dikush thot me i thea që unë po i vnej zjarre në vetëm një binarit qatiz, a kam të drejtën me i thanë, ti bëj qka dush me atë binarit tëndë, s'kam të drejt për arsye se e gjithë qatia ka musimin e ranë kokë. Sepse edhe zjarëmit e mdhej, fillojnë nga i kokë shkrepske, nga i kokë shkrepske. Pa nga i, si nga shkëndin e dhobën. Pa ne Allahu Manushëm e përmen Kur'an, që është një siguris, që është një rendit. A i njeri që përdor dhunën, apo i grup njerëzi që përdor dhunën, për zidhjen e problemeve ti, do të thot që logika e ti ka dalë jashtë loje. Nuk zinën konfliktet dhe problemet me shkatrime, as me bomba dhe as me triton. Për në kram tjetër, me atë qoqëri që kanë fillu të ndodhin gjarën tila, aty imani është keq, por edhe drejtësia dhe padrejtësia, së në dhe padrejtësia shumë e madhe. Dhe në katë të dy anët e monedës, dhe padrejtësia është jashtë zakonisht e madhe. Para 2-3 ditë është ledzua në përrejtës sociale, se një fosh, një e vogël, apo fëmijë e vogël 7 vjeçare, kishte vdek me një barake, për shkak të ftohtit. Subhanallah. O njeri, mjaft me lakmin tënde, kjo dynja nuk është kriju vetëm për ty. A mendojnë se ke për tjetu në faqet dhe u përjetësisht? Kjo dynja o ka për të të lanë shpet, o ke për të lanë shpet. Pra ndaj merë nga kjo dynja ashtë sa duhet. Kjo dynja mjafton për gjithë. Padrejtësia, Zotin arrujt, pejgamberi a.s. urdhëron e thotë, nëse njeriu do të kishte një lugin me flori, do të kishte dash 2. Nëse do kishte pas 2, do kishte dash 3. Edhe hadithi vazhdon, sepse në fund pejgamberi a.s. urdhëron e thotë, dhe barku në njeriu s'ka gjë tjetër që e mbush veç dhëut. Ku do me shku? Momentin që një shoqëri, dhe i pomë dhe thotë nuk kam buk me hangër, momentin që një shoqëri,
lista me beresime shkon 2 milion apo 3 milion, kjo shoqëri është në rrezik. Është në rrezik. Ra i cili, pa e kuptu, mendon se duke e nuzi armin të komshiju, e ka realizuat vetën e ta di, se i ka nuzi armin shpiz vetë. Është si puna ati që i mnon minët i kati i parë, ndërko që vetë banon ke kati i tretë apo i pestë. Apo si puna ati që prej degën ku ka mu kantë. Zotin a bërë faktor për mirë, shka ku tjetë që po e thejmë të, është se në base këto fjalë, dali prej këtu me një jetë mirë dhe shkojnë me veshtë aty në cilve, ju ka shku menja gjithmonë me jezjith problemet, me shumë fish probleme, dhe në base ka në e fje iman, dhe frikën zemër dhe tërhiqet nga të lëvepimet dhe gjithë, por ka u tjene tërhiqet dhe nga lakmija dhe tahmaja e madhe, shkojnë spital, para dy javë shumë ka do mu vetë, e shof listën e ilaqeve, ilaqet ishin ndru, e kap infermieri dhe i them zotin, çka ke bër? Erdi pas 2-3 saatesh më tha, aman mos u denanco, po pse kështu duhet të funksionoj? Vetëm frika ndjenës nga puna, nuk luftohet korrupsioni vetëm duke hapur vetë faqe, as edhe duke i shtu spionët nga për institucione. Nuk është kjo mënyra e luftimit. A i popull që nuk i ka ndërtu marrëdhëniet e sakta me vetën e vetë, është i destinu me shkatru, me u shkatru, dhe ajë që mendon, se mund t'i hiki zjarë që është duke endiz me durët e veta, le ta di se kjo zjarë ka për ta përpi, ku do me shku edhe në skajnë e toks, se Zotin nuk e duron pa drejtsim. Inna Allahe vë me lajke të huju sallu në arën në vi, ja e juhe lëdhine amenu sallu aleyhi vë sallimu të stima, Allahumme salli ala Muhammedin fil awalin, Allahumme salli ala Muhammedin fil akhirin, اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وانصر عبادك المستضعفين في كل مكان يا رب العالمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقيموا الصلاة